e pas politikën edhe flasim tani për pandemin. Për fatë mirë, gjatë ditëve të fundit kemi parë shifra në rënje të të infektuarve, por edhe të personave që kanë humbur jetën. Unë sot kam knajsin të bisedoj me Zotin Perlat Kapsyzi, shë drejtori spitalit Shefshet Ndroqia, apo sanatoriumit një nga spitalet Covid me peshën më të madhe në krej qytet, mirë mërëma dëmërë Perlati, mirë se erdhe dhe do të flasim bashk pak për situatën e ditëve të fundit, po sigurisht edhe për qëfar kemi parë dhe kemi kaluar sidomos në noptikën tuaj, në, tua në punë të përdiqme që nga filimi pandemisë deri sot. E jemi të qetë për momentin për kapacitetet që ka spitali, dhe me thënë qëfar ndosë sot në sanatorium. është e shtensionuar situata? Ndo për ta për ta më në mënyrë më inqike dhe, dhe të perceptushme. Jemi në bustë detit dhe përbal një zbatit. Pra, ka një tërheqje që që të ditësh dhe thua është e vërtet, nuk i besojmë syve. Pra, pavionat janë me nga 7, me nga 8, që kanë qënë me nga 30, 35. Pra, ka një rënjët të dukshme. Kuptohet që uh, hapja e spitaleve rajonal ka bërë, ka, ka ka bërë shkarkim, por si do që tjetë, ne ne me gjithë hapjen, kur u hapën në fidhim të spitalet e rajonal, ne ishim prot. Pra ka një rënje të infekciozitetit dhe dhe të formave të rënda, që pasurohet pasjurohet dhe në numrin e urgjensave të ardhura të ullët dhe në numrin e rasteve të shtruara. Shumë pak. Me gjitha të, dhe me thënë, par ditë mbas bas dite, ne bëjmë uh, gjdo ditë raportime të shifrave që vinë nga Ministria Shëndecis për gjdo 24 orë, duke që ka një rënje të infektimit, me gjitha të numri i vdekjeve dhe i rasteve të rënda, duke që nuk ka të njëtë rënje, apo të njëtë përqindje të rënjes me uh, krahasuar me infektimit. Si shpjegohet një, kjo? Kjo shpjegohet, sepse gjithmonë uh, uh, paraprim rënja incidencës, uh, rasteve të uh, duen dy jav, fatale. Duen 2 javë, 3 javë, që të përdojnë të bjën dhe vdhjetë? Të pakten 2-3 javë. Të pakten 2-3 javë. E para, dhe dyta, këto raste të rënda, këto fatalitete, janë raste të cilët kanë qënë të pakten 12-13 ditë për para të infektuar. Ja, kuptaj. Pra nuk pasqyrojnë gjëndjen shifrat aktuale ditëve të fundit. Dit fundit. Dhe këto shifra aktuale ditëve të fundit pasqyrojnë uh, para 5 meditësh pra e, oraret e kufizuara, si dhe e, me thëndë të drejten të gjithë ku takojmë, pak njërës gjejmë që thonë nuk që... Nuk e kanë kaluar nuk, Jo, që në rrethin familjarë të tyre, nuk e kanë kaluar. Pra, duke qënë se kanë në rreth familjarë, është nërgjithsuar, pra, deri dje nuk besonin shumë njërzit e, e nënvecionin, por duke marrë një eksperiencë direkte nga njerëzit e tyre, kanë kuptuar që shiko nuk bëhet shaka me Covid-19. Dhe është serioze. Si me gjitha të gjithmo nështën gjatë sidomos gjatë muajve të fundit që kush mbrin në spitalet anti-Covid, si tek infektivi, si tek sanatoriumi, nuk e di në me të në gjëndoth në spitalet rajonale, po kryesisht në këto dy qëndra kryesore, vi në gjëndje të rëndë. Po, Êshtë e vërtet e konfirmoni ju këtë gjë dhe si, në të në si mund të ashpjegojmë këtë sieljet të qytetarve në raport me spitalet uh, po, anti-Covid. Uh, atëre, ka disa element uh, në uh, Ne bëm një kujtës për përcaktuar kënajcine pacientve. Bët një sondash, sondash brënda pavionëve. Brënda, brënda, brënda pavionëve që ne bëjmë mm -hmm. gjithmonë, qëto vitë. Për të nëzirë, qa duhet të regulojnë? Dhe aty, mi të tjerash, doli që 85% e rasteve të shtruara janë me shkollë të mesme dhe shkollë të dveqare. Dhe 12% janë raste me shkollë të lartë. Pra, si në shumë së mundje tjera, statusi social-kulturor mm -hmm. është një faktor risku i pavarur. Pra, për qasja Ndajzim. e ndaj rezikut, mm -hmm. ndaj rezikut është... Ka është, të bëj me ka mentalitetin ka... dhe me informacioni, informacionin. Informacionin, ka të bëj shumë. Elementi dytë është që kë virus ne kemi thënë, është inteligent. Pra, që farë bënë? A i uh, uh, fikë sensorët me cilën ne marim perceptimin që jemi keqë në përmjet ulljes oksigenit, në përmjet rritjes gazit karbonik, në përmjet ndryshimit të pehashit të gjakut, apo dhe në përmjet rritjes asë ulljes të presionit të gjakut. Kë i fik të gjithë. Dhe nuk të lënë të, të, të kuptosh në qarë faze e dhe, dhe shkon dhe elementi i tret duhet të themi. njerëzit të më mirë në shpi, Dhe frika, ah, frika, sepse... Njerëzit njerën më mirë në shpi, du, pse? Po në spital, së të lë të hysh, do hysh një 5 Ngr minut, ngrësia familjare, si dhe ana psikologjike, sepse kemi 80% e pacientve, jo në Shqipëri, por edhe në, në, në bot, kanë preke cerebrale. Paniku, deliriumi, ankthi, janë element të smundjes dhe kanë sa më të shprehura janë këto, aq me i rëndësh dhe forma e... Keni filluar të avëreni, po themi, në mënyrë protokolare të këpacientët edhe shqecimet që kanë të bëjnë me angthin, me panikun, me qëregullime, po, po, po themi të shqetetit po, me ndorë, po, po. e keni futur në terapi, apo në terapi të protokollit po, edhe të ajtimin e kësaj pjesë? Pa, pa pjese? tjetër, pa tjetër, është, është pjesë e terapisë COVID të Covidit, të gajdlanësëve të Covidit. Që nga cila periudhë, në me thënë ka përduar? Në... në fillim e kemi, që, që, fillim... që kur e kemi konstatuar, që kure kemi konstatuar? Pacientë i vandën edhe qetsues, qetsues në në konsult me psikiatrës. Në koptoj. Po, pa tjetër, pa tjetër. Mendojnë që kanë dikuar frika e pacientëve se në spital vdes, po futenin intubim nuk del gjallë, dhe të njitë kjo pjesa e informacionit që jo, ata marrin. E... Në spital nuk kujdeset e... njëri për ty, ka shumë dyndje. Êshtë e... të vërtet, e disim ka thënë një pacient? E... E... Presor tha, shqyqyr që erdha. Shqyqyr që erdha dhe nuk digjova se qarë thuet në për Facebook-e dhe në për media se po shkove do vdesësh. Po mos kisha ardhur, unë do kisha vdekur. Shumë tha pacienti nga uh, pogradeci. Me gjitha të, uh, profesor Kapisuzi, gjatë periudës të pikut, Pa. Në me thonë, edhe sanatoriumi, edhe spitali infektiv, pa se kanë qënë brënda kapacitetit, ka qënë një pun intensive. Në me thonë, jo gjithmonë, po themi, pacientët mund të jenë ndjerë të shërbyer në po themi në fazën më në, në, idealet të tyre. Ndo shta kjo, mund këtë lënë në disat pak nachur. Atere, duhet të themi një gjë, edhe në shpi, në shpi në tonë kur jemi, ne ndjejmë, në i moment caktuar, apo tjetërin, mungesën e x, y, një, në një pandemi, u gjurënjëzuan sistemet shëndetësore më të fuqishme në botë, Amerikë, Angli, Fransë, Itali, Spanjë. Pra, në pandemi është një luft, është një luft, por ndryshe nga luftrat e tjera. Në, të, në këndvështrimin tim, është sepse, ndërsa në luftër të tjera ke një generale, ke ca komandant që të urdrojnë, këtu... Duhet të improvizosh në njërë. Këtu, oh, këtu është ekipi. Këtu uh, janë, është ekipi mjekve, gjithë se cili ka atë vullën e ti, ka, uh, në, uh, si thuash, uh, Rëndës, kontributin rëndësin. kontributin e pasë në trajtimin e këture pacientëve. Në pandemi nuk s'ka qarëbën komandanti në qovë se nuk është ekipi, skuadra, është nënë, mjekët e spitalit dhe infermierët e spitalit, të gjithë spitalive, COVID, i kanë bërë një luft vetë më huse duke dhe në vetën rezik dhe... Dhe, por qëfar u bë? Nuk u la që Ne jemi në pandemi dhe jemi në kushte lufte, atërë në kushte lufte futen skalionet të tjerë dhe pikrisht u shtuan me mjek, u shtuan 80 infermier e shtuar të këne. Pra nga një infermier me 10 pacient u bë një infermier me 5 pacientë me 4 pacientë. Më e mira do t'ishte një infermier me 2 pacientë, si janë standartet? Atere, standartet, një me 2... Një me shërbimi, po themi... Një me 2 janë standartet reanimacioni... E kuptoj, një me 2 është standartet reanimacioni. Biles, në pacientë janë në indubim është një me 1. Por, një me 5, për kushtet tona është... Për pavion? Lux, po, për pavion, por nuk është pavion normal. Sigurisht. Se po t'ishte pavion normal, do ishte një me 8, një me 9, një me 7 pavione tona janë semi intensiv në intensiv. Unë e kuptoj që gjithë këto muaj ka pasur momente shumë të ngarkuar. A këmë banë mëndë si periudën më të ngarkuar dhe më e zauruese për stafin uh, uh, për shkak nga kestës? Ka qënë periuda gushtit. Gushtit. Gushtit dhe fundi në ndorit djetori. Fundi në ndorit djetorit ka qënë një periud që nga detyroj të qonim deri në fund uh, zbatimin e planit veprimit të emergjensës civile. Qëto institucion, ka si detyrim ligjor që të ketë një plan për emergjensën civile. Dhe e, në në nëndorë djetorë u deturuam të hapim pra konsultat i këthujem në pavion. Një ja, këptaj. Por shqyrë, do më thënë që kishim e, pararendur për ko për para, duke shtrirë linjat o oksigenit, duke menduar që mundet të ndodhë kjo gjë, dhe këshu që e, ne arritëm tek 260 një dy ditë. Nuk e një pasur probleme me oksigenin, gjatë periudave të kërkesës. Asë njëherë dhe unë dhe shatë... Të mirë furnizuar. Të mirë furnizuar dhe është... Ka pasur disa spitale, dhe me thënë në mbaj mën një situatë që ne hemi për cilë dhe në lajme, në fjerë ose në balsh, që janë detyruar të përdorin uh, oksigenin industrial për shkak të mungesave. Mm. Si në shtëpi, në disa raste dhe në spitale. E, nuk bëhet fjalë biles uh, do më uh, fi, firma që ne në ka marë për si për të në edhe në dytë natës si e lë oksigeni. Dhe punoj si ton njër. as njëherë. Biles jo vetëm kaqë, por ne kemi pasur uh, uh, pacient me 2-3 burime, me 4 burime, oksigen. Uh, uh, profesor, Ka një studim të ditëve të fundit, nuk e dini që ofse e keni parë me detaje, ne kemi pasur një lajmë dje për të është i qeverisë franceze, i cili ka bërë një analist të vëndeve europiane sa i përket uh, vdekshmëris nga Covid-i në raport me numërën e popullësis. Shqipria rëndit e jeshtata, Serbia rëndit e fundit. Ne ishim, si me thënë, në kryet të listës së vëndeve që kemi pasur vdekshmërin më të lartë nga Covid-i. Pse ka ndodhur kjo? tani. Uh, ka të bëj un... kjo, a mund të themi ne që në një farmë njëre kjo ka të bëj me nivelin në të cilin është shëndetsia shqiptare? Apo nuk e di, faza reanimatore dhe intubimit është diçka që baste duhet parë më mirë të këne? Atere, uh, unë un, si klinicist duhet të them që n, uh, nuk jam marë fare me uh, këtë, këto renditje të vdekshmërisë, por uh, jam marë dhe po merem gjithmonë të shpëtoj sa më shumë jetë njerëzish. Këta e kuptoj, dhe, po. Dhe e dyta që shumë e rëndësishme është që të, të analizosh vdeket e një e, vëndi tjetër, pa pasur të dhëna paraprake. prake, Ata ka nga... bërë vetëm e, një krasim të shifrave në raport në numërën në e popullësis. Nuk e di si kanë marë, zdi, zdi të të themë, sepse në fund-fundit shifrat reale që unë konsiderojë shifrat që uh, jepë uh, Ministria Shëndecis. Dhe unë nuk e jo, di... Jo, edhe, edhe ata i janë referuar shifrave të Ministrisë Shëndecis, shifrave zyrtare, në raport të po, me të stanjërës... Nuk e di që jemi në vënd të parë, për vdekjet në... Jo në, në vënd të parë, jemi në vënd të shtat. shtatë. Jo, jo, por për në rajon, thatë jeni në vënd të parë. Jo, par. jemi në kryet të listës e listës të vëndeve të Europos që janë bërë pjesë e studimit. Serbia është e fundit. Po, do me thënë, kemi, kemi pasur në vdekshë mërit e lartë, mund ta kishim më të ullet nëse do të kishim, nuk e di, repartet e reanimacionit, apo të kujdesit intensiv në atë fazën e fundit të intubimit. Do me thënë, do të kishim, nuk e di, më të përsosura, më moderne? Atere, e, e, duhet të dim një gjë që... E, e, se mirë është ta adim edhe qëfar pritë shmërish duhet të kemi. Po, pikërisht, e, duhet të them që përsa i përket pajisjeve, janë pajisje të ardhurën nga komuniteti europian, pajisje të e, dhuruara nga ambasata Gjermane, dhe unë duhet të i falenderoj, janë pajisje të fundit. Ka sa duhet? Të respirator të fundit janë, të cilët e, janë pikërisht për rastet e... e, e por, e, bota ka ndryshuar e, e, për qasje ndaj pacientve shumë rëndë. Mundohet të tifusi sa më pak në intubim, sa më vonë, jo intubim... A po i jo një të njëtë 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 Sigurisht, pra ndaj, unë thash që pavionet tona janë këthyër në semi intensiv dhe në intensiv, sepse në pavionet tona ne kemi atë që quet ventilim jo invaziv, pra jo ventilimi me intubim, por ventilimi me një mask, me presion, duke uh, munduar të mbajmë uh, statusin e pacientit në gjëndjet tjil që mos shkoj drejt intubimit. N sepse intubimi është nuk është problem vetë mjoni, është problem i gjithë botës që pacientët Covid Risk, të ndubuar, risku është shumë i madhë. Shumë i madhë. Ja, keni raste, po them, për shumë dhe raste në Turqi, raste senator Amerikan, 25 vjeqë, në mes të Amerikës, mu i ndubuar. Me pijq. sa keni kuptuar gjatë gjithë këtyre muajve betej me Covid-19, edhe me rastet që janë përbalu, që, me të cilët ju jeni përbalu në sanatorium, ka pasur shumë të rinjë që kanë humbur jetën, pa. pasë mundje bashkë shoqërusë. Si ka mundësi, do me të, At... si ka vrarë po, vë rusi këta njërë? Po, atere... Në kuptuar diqka? Po, kam, jo, sështë, si thua shë... Diqka të qe... përbashka, duke marë parasur që se cili rrasë nuk i një tjetrit. E përbashkëta e tyre ësht, është nënvecimi. Kan nënvecimi. Ardu, në nëvecimi. Në nëvecimi. Kanë ardhu me atë që i thua, i themi ne pulmoni barth. Pra, nga maja dhe në bazë, nuk kishte pjesë ku të ndodhe shkëmbimi ajerit. Pra, në momentet edhe kur je pas mundje e nëse vjen në stade shumë të avancuara, ne indajmë pacientët në, në varsit të indikatorve të tyre, për shumë për hapjes, përqindjes të imajit ardiologik, të pëtsërës, rritjes së feritinës, linfopenis, raportit, linfocite, neutrofile. Ka pasur, që më të në shumë detajet teknike, ka pasur raste që kanë agravuar shpetë? Shumë, Nëmëtën dhe kanë britur të këmu në një gjëndje me mushkrit të, të zbardhur në pak ditë? Kjo ka raste, po duhet por analizuar duhet mirë. analizuar mirë, sepse e, kur marim anamnezën, a i thotë në fillu dje, por fim familjarët në fakt a i dhe i këputur dhe i në qigë. Po mund të ketë pasur shumë ko për partë. Shumë ko, për, për të Moshat e reja është pak vështirë që ti i kësha shpejt për... për Apo, por... mënyra se si ka reaguar imuniteti, që është një qështje që po analizohet nga shkenstarët në botë, shumë mund tjetë një nga rësuet pëse virusit të vret papritur. pritur. Virusit të vret papritur, pa, pa pritur, gjëja kryesore është e, indiferenca dhe nëndletësimi. Për mua. Pasaj, predispozicioni genetik, sepse thuet për shumë, pacientet me grupë 0, kanë shanse më të mira, sepse pa, pacientet me grupë A, pasi pacientën me grupat e kjerizat epiteliale, po, po, e po, kemi bërë edhe ju gjë. Që grupi zero bën më radhë dhe më në forma më, tleta, më tleta sësa të leta, se sa grupi të A. Dhe obeziteti është element shumë i rëndësishëm. Pra 35% e pacientëve në bot të shtruar me COVID janë nga pacientët cilët janë bipesh. Bipesh, vuaj nga obeziteti. Bipesh. Ka pasur disa raste, uh, gjatë gjitë këtyre muajve, po në mënyrë specifike unë bajmë mëndë disa që ne kemi transmituar në lajme, të cilët familjarët e kanë ditur që i kanë shtruar në spital, si tek infektivi, nuk e disa për tyre kanë që në sanatorium me e, problemet të Covidit, të, dhe me thënë, nuk e dinë se tamponet e tyre kanë qënë pozitiva apo negativ, dhe në fund nuk është deklaruar si vdekje Covidit. Qëfar protokolli keni ndjekur ju në sanatorium për të klasifikuar një vdekje Covid apo diçka tjetër? Dje para të sa ditë është këshim një rast, nuk e dinë qëfar qyteti ishte, që kishte shkuar me test Covid-i pozitiv, ishte trajtuar dhe në fund, i ishte shkuretur në kartel arrest kardiak. Familiarët ishin të indinjuar. Si bëhet kjo ndarje? Si e keni në bërë këtë Nëni, ndarje? Kjo, kjo ndarje bëhet, këtë ndarje bën mjeku i cili e, trajton rastin, Qa rast pa rastin. Qëpar protokolle shkeni ndjekurit? Pra, protokolle janë të WHO-së. Këtë quen Covid, kësë quen Covid. Dhe, për shumë, ne kemi raste, rast që uh, ka ndetur 28, mbi 28 dit. Teku. A, tek ku? Po, tek, tek neja, po edhe dikut në botë. Diku tjetër. Mm -hmm. Diku tjetër. Mbi 28 dit a i nuk e quen më Covid. Sepse është negativizuar. Po, jo, s'ka të bëjë vetë me negativizimin. Po, psa? Por sepse 28 dit janë, uh, është parë që uh, pacientin mas 28 dit është, është, nuk është më subjekt i uh, Covidit, por janë komplikacionet që... Ka shkaktuar Covid i Covid, por nuk quet Covid më. Kjo është Ky është kriteri shkaktuar nga WHO-ja. Do me thënë, jo të gjithë pacientët që vinë në sanatorium dhe unë basin jetën në fund, do me thënë, janë vdekjet të qertifikuara Covid. Ato ndahen? Në eksperiencë të duajtë këtyre muajve. Eksperiencëa këtyre muajve në spitalin Shevgjendroqi është që pjesa, pjesa dërmuse të tyre janë Covid. Pjesa dërmuse? Me të në rast e përja shtimore ja, të rralla nuk janë Covid. Shumë, shumë të rralla janë që uh mund të jenë uh, uh, jo Covid, por pjesa më e madhe është Covid. Kam edhe dy pyetje. Njëra ka të bëjë me vaksinimin që është çështja e ditës, por përpara se të mbрите vaksinimi, dua t'ju pyes se për ndryshimet që kanë ndodhur në sanatorium, pas gjithasaj zhurmës së madhe me ankesat e pacientëve, historive të uh, uh, abuzimit edhe të prangosjes e një një pjese të uh, uh, personelit të shefqet në droqit, qëfar ka ndryshuar sot? Dhe pjotja ime është a marin më ushqim dhe marin më vesh mbathje dhe sende po themi shtes nga familjarët, dhe si e mba një sot kontaktin mi disë të sëmurve dhe familjarve që po, të mos kryojt a i lëmshi i madhi rëmujes dhe i kakofonis që ishte po, në periudat e pikut. A, atere, dojë të thoja që uh, uh, lajmë uh, kuptohet, bëhet edhe edhe rasti, rastet që Uh, keni ndjerë ju, por uh, unë do thosha që në rrath parë lajmë duhet bërë sakrifica, puna, uh, vetë i personelit. Ju nuk e imaginoni do të... Nuk e imaginoni do se qëfar pune po bëjnë ato njerëz. Dhe asë një tire, dhe asë jo, një, një, një ankes, asë një prangosje, nuk mund të në përkëmbi dhe të nëvletsoj punën e palodhur vetë më use të ati personeti. Me gjithatë në fund të gjithë, të gjithë jemi për të mirën, për të mirën e pacientëve. Edhe të ka gabime dhe me tonë që duhet për në gjuar. cili ishte gabimi që bëri personeli shnetësor? Unë nuk dua që ta analizojë. Jo, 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 thjesht, jo, sepse më ka ngelur. Si jo, dua të di vetëm si është situata sot. Ja pra, ja, këtë dua të them. Qëfar ndodhi? Vjen personel shnetësor që punon në spitalin ton dhe thot, kam teze, jo Shumë mirë, hajde shife. Dhe dhe jo njënda thotë, kjo është mbesa ime. A, do me thënë në kam përdorur kode që e vështirë të kuptoqë. Kodet, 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 për të cilat duaj që kjo t'i cilë të ushqimin. Ja, kuptoqë. Ndërko që për, gjithë personeli tjetër e ka larë, e ka shplarë, i ka dhënë ushqimin e spitalit. Pra, u dha një mesaj që kur ajo 28 dit që ka ndetur, atë e 20 dit, ka ndetur pa ngërën. Tani, më thuaj mua, Më thuaj një masë, dhue, si mund, qa masë duhet marë unë që të zbuloj që uh, unë nuk, nuk të kam të halë dhe ti nuk më keti mua një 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 Do t'ishtë e tepër në këtë situatë. Dhe, qëfar kemi bërë? Qëfar kemi bërë? Qëfar kemi bërë? Jo, regulli është, si që ka qënë regulli. Si familjarët u shqima koma? Po, pa tjetë. Se u vendosë një periut si kur nuk kështë të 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 ndikon në, në anën psikologike. E e, por qëfar, është punë për ne të organizosh në mirë tani, por kur ishin 250-260 mua. E kuptoj. Dhe në vënd, në vënd të themi, të thonë falinderit për gjithat pun që bëhen, unë e kuptoj që kras pandemisë se Covidit... Një gjithë të kje që të, të ndodhi njërzve, jë, të pa, të, ato të ta abërkasin ja, me të madhe jo, jo, këtë dhe, dhe, një gjithë. Jo, është dhe unë i kuptoj, sepse kras pandemisë së Covidit, është dhe pandemija e burnoutit pandemija e raskapitjes, jo vetëm personelit shnetësor, por edhe familjarve. Dhe duhet nga besoni më shumë. Ka pasur një rast sot në Berat, i cili akoma nuk është vërtetuar, po dy shohet që ka vdekur të njëtë ditë që ka bërë vakcinën kineze Sinovac. Besoni të vakcina? dhe besoni që do t'i uli, do me thënë shifrat, a keni përthemi po një një mesaji, një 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 dritë mesaji, të, të gjatë në fundë të, të tunel? Me, me, jo, uh, unë nuk, nuk shofë Porveren. më tunel, nuk shofë më tunel, N në këtë situatë nuk shofë më të nuk kinel. kam tunel. Jo, në basë aksidenti të bukur që ndodhi, të thoni kush është aksidenti i bukur. Aksidenti është shpimi këtu, i bukur se po marim vaksinën. Pra, as unë, as kush nuk e mendonte që do vinde kjo ditë që ne të siguronim ka që shumë vakcina dhe nuk më shkon kur nërmënd që të them që mos e bë këtë vaksinë, sepse është kineze, japoneze, apo gjdo vaksine bërë është shumë e mirë, është 70-80% të mbronë, se sa reziku për të infektuar dhe të mbasë është nga COVID-i. Këto vaksinat përthuaj se 95-100% të shpëtojnë jetën, kurse nga infekcioni pasaj janë të lidhura me shumë faktor, midis cilve dhe numri i riprodhimit të infekcionit, mosha ka të bëj shumë, për shumë pse u u, u caktuan moshat mbi 60, u morën me pse se janë moshat është faktor risku shumë i madhë, sepse kanë komorbiditet. Po të nisesh nga qëlimi që hajde të nërpresim shkallën e infekcionit, normalisht duhet të të vaksinoshin moshat 20-29, por 20-29 mund të vaksinoshin në rrasë se rëja, pra nëmëri i riprodhimit, do ishte në 1.3. Ne kemi në 1.3 dhe flet që ka fletë që përqasja e vaksinimit të faktorëve të riskut, të subjekte të riskut, është e, ajo e duara. Të falenderoj shumë që gjete pako në këtë situatë që shpresojmë të vazhdoj edhe të relaksohet, jo vetëm tek sanatoriumi, por edhe në spitalet e tjera covid dhe e trendi po themi i rënjës infektimeve dhe i humbjes e vdekjeve të vazhdoj në të një të linjë që kemi deri tani. Me siguri do të lidhemi me njërë tjetër për të parë si do të ecë. Dakord, vetëm se uh, këtë trend nuk duhet kurse sit në heqi uh, vigilensën, vëmëndjen, për të vazhdoj me masat, sidomos, mask, mask, mask se distancimi social për ne Balkanasit është pak. I vështirë. Falenderoj shumë, profesor.